i kanë mbetur vetëm 30 minuta vitit 2020. Por kalimin në 2021 nuk po mund të apret në vend lindje Skender Fazliu. Mërgjimtari nga Podujeva unë e skundër dëshires pak para ndrimit të motmoteve, shkaku e angazhimeve në vendin ku punon. Kom marrë që dhe dit, arsyja që do të më këthyje, kom ja fillu punës. Normal me qef si shkuat besa jasë një mërgjimtari a ne, no, po jetë ashtë kështu. Por as bashkëqytetarët e Fazliut që mbetën e lap nuk ishin mundësi të festonin, si kur viteve tjera. Qendra e qytetit u bëshatis rreth orës 20, pasi është në zonën e kuqe ku i nështruhet masave më të rrepta antipandemike. Janë sekundat e parë të vitit 2021 që sheshin e Podujeve se qenë krejt të zbrazën nga njerëzit. Kjo me që ky qytet nga ora 20 deri në 5 mëngjesit është në orë policore. Me që është fest, një qytetar po vlerëson se lëvizja lirë duhej zgjatur. Unë ja kusha preferuar, për sot nesër dhe mas nesër që të 30 e fest me jalonë dhe notër në dalë. Edhe tregtarët e fishekzjarave ankohen se si vjet nuk pa ati shitje. Shumë më pak se vitin vetëm, se s'ka pare. Njerëzit s'kan pare. Është shkaku i pandemisë. Megjithatë, Lapjanët ka një dëshirë të përbashkët. Shpresoj që mos ketë koronavirus mo, se na ka mundu ka gjanë shumë, shpresoj tjetë edhe një jetë me e mirë. Komunës Podujeves, të pëndojnë, të qelin sytë, se pa punë sa kur gjë. Ndrimi i motmoteve zbardhi qiellin e Podujeves nga fishekzjarët, të cilat disa qytetarë po e shijonin nga shtëpitë e tyre. Në vitin e ri, Podujeva hyri me kryetarin e ri, i cili ka një orim për Lapjanët. Ju dëshiroj që të kenë shëndet në familjet e tyre, të kenë mirëqenje, të kenë harmoni dhe të ua realizohen të gjitha ato ëndrat. Kështu e qetë si ishte nga ora 20, atmosfera vazhdoi edhe pas mesnate, për çka edhe policisë nuk i doli punë. Deri më tani nuk është raportuar ndonjë incident që ndodhi në zonën tonë të përgjithësisë, rajonit Podujeves. Pak më shumë raste patën në emergjencën e Podujeves. Këta po 8 raste me lëndime pirotehnike, domthonë me lëndime eksplozive, lëndime të duarve të dëmës. Çdo rast ndaj të në çantën e emergjencës në Podujeve, nuk ka shkuar raste në Prishtinë. Pavarësisht ndodhive, një orë më simpatik për 2021-ën, erdhi nga një llapjan i vogël. Orë me vitëri.